Normalisht në orën në 8 të mëngjesit, në gjitha qendrat e votimit që përmendëm në Fier, por në Cakran më njoftojnë tani para 10 minutash, 15 minutash, policia bashkiake e Fierit me urdhër të Armando Subashit ka vajtur, ka ndërprerë procesin e votimit që kryej tek njësia vendore, tek ish komuna, te zyrat e njësisë vendore. U bizedua me zotrit drejtues të njësisë vendore dje, na lejuan, u vendos që votimi të kryhej aty. Tani në këto momente kanë vajtur dhe i kanë nxjerrë me zor, me kutitë e votimit, me të gjitha materialet zgjedhore i kanë nxjerrur jashtë, me dhunë, policia bashkiake, me urdhër të Armando Subashit. Dhe po mundohemi tani për të gjetur një ambient tjetër aty afër për të vazhduar normal procesin e votimit. Është për të ardhur keq e turshme veprimi i Subashit dhe gjithë Subashve që merren me këto punë. Të harrojnë se mund të ndërpresin votimin, votimi do të vazhdoj, demokratët e Cakran, i të antarët e partisë demokratike në Cakran, në mënyrë të regullt, do të vazhdojnë procesin e votimit, do të mbaroj procesin e votimit, po negociohet për gjetur një ambient dyku afër aty për të vazhduar procesin e votimit. Ky proces ka filluar fare? Ka filluar procesi i votimit në orën 8 të mëngjesit normalisht dhe sot, tani që jemi në orën 11, para 10 minutash kanë vajtur dhe kanë ndërprerë procesin e votimit në mes dhe kanë marrë gjithë materialet zgjedhore dhe kanë nxjerrë jashtë me gjithë komisionerët me policinë bashkiake. Si do të përfitojë si po të vjet? Në Fier procesi i votimit ecën në mënyrë të shkëlqyer. Në këtu tek qendra e ku jemi, ku janë dy komisione, jeni vetë dëshmitar dhe keni ndjekur që nga ora 8 e mëngjesit ka një pjesëmarrje shumë të madhe. Numri mund të ketë arritur në këto qendra votimi këtu ka kaluar nga 600 votus që kanë marrë pjesë, vazhdon akoma. Duhet ju kujtoj që janë shumë qendra të tjera votimi në Fier, kemi qendrën e votimit në Topoj, qendrën e votimit në Dërmënas, qendrën e votimit në Mbrostar, qendrën e votimit në Levan dhe qendra e Cakranit që ka këtë incident që është ndërprerë për momentin dhe më njoftojnë drejtues të grup seksioneve në Cakran që kanë gjetur ambientin, është i gratshëm ambienti, më njëherë dhe për punë minutash do të fillojë përsëri të vazhdojë procesi i votimit. Ju pse nuk i kishit marrë masat më përpara në Cakran për ta kryer në një tjetër ambient? Jo. I morëm masat për ta kryer në këtë ambient për arsye se negociuam me drejtuesit e njësisë vendore, morën okein edhe nga drejtuesit e bashkisë dhe na lejuan për ta kryer procesin e votimit aty në atë vend. Dhe nga ora 8 deri në orën 11 procesi i votimit ishte normalisht. Në orën 11 u kujtuan vjen atje me policinë bashkiake pa lanuar, pa njoftuar dhe nxjerrin jashtë. Kjo s'do të thotë që ne nuk kemi negociuar dhe nuk kemi bizetuar për të gjetur një ambient të sigurt. Ka ambient më të sigurt se të njësia vendore? Okej, është qartë pra se çfarë ka ndodhur. Ka sigur zoti Baçi këtë problem që ka ndodhur në Cakran, në mjediset e njësisë bashkiake, ka pasur ndërhyrje nga policia bashkiake e bashkisë Fierit.